Me dhjetra shoferë të kamionve në portin e Durrësit janë ngritur gjatë mizitës së sotme në protest si pasoj e vonesave të vazhdueshme për sa i përket ngarkimit dhe shkarkimit, procese këto të cilat zhvillohen në terminalin e kontenierve. Si pas shoferëve të cilët i përkasin kompanive të ndryshme të biznesit, që nga Shqipëria, Maqedonia, Kosova deri në Serbi, vonesat kanë ardhur për pasoj të mungesës së stekrave, mjeteve të ngarkimit shkarkimit të kontenierve në terminalin e kontenierve i cili menaxhohet nga kompania huaj. Shoferët tonë se kostoja e vonesës përkthehet në kosto edhe për biznesin e tyre, pasi vonesat kanë qenë të shumta. Kemi që nga e shtuna që presim nga mëngjesi në darkë për të ngarkuar kontenier. Sepse nga 4 stakeri që ka porti në dispozicion, 3 janë me defekt, vetëm njëri punon. Ai punon për Kosovën, ai për Malnezi, ai për Serbi, ai për Maqedoni, ai për Shqipëri. Një me një taksa tu në porto. Janë me defekt. Hyrja janë me defekt. Ka një javë. Ku është maltezi këtu? Maltezi ishte, maltezi e ka marrë. Ku është maltezi? Tani kanë pruar vetëm një steker lën për qarkullim. Na thon 4.5 euro me kalu dita, me kalu mbi 5 ditë, 4.5 euro morin taksë të maltezi. Mjetë nga kimi dumne. Ka është merë. Ne zdo vënesu ne kemi humi kohë dhe humi pune. Sa i përkosh rrugë zhjilje, vim tu në përplasin te, ku bo 3 ditë rjeshtë që presim nga 4-5 orë në rralë tu me ngarku. Plus kësaj edhe në skamer, ne jena të blokum fare. Problemi këtu është jo ania, jo stekeri, po mjetën ngarkim shkarkimit të të mungojnë, janë me defekt. Ata tregojnë se përveç vonesave me ngarkim shkarkimin, shkaktojnë vonesat të tjera edhe tek skaneri. Aty ku detyrohen që përveç importeve të brendshme, vin edhe kamionet nga Italia dhe dynden vetëm në një pikë skaneri.